Si t'i mësojmë fëmijëve matematikën edhe nëpërmjet teksteve hyjnore. Ushtrimi i parë. Zoti i Madhëruar thot në Kur'an: ata që shpenzojnë pasurinë e vet në rrugë të Allahut, i shëmbëllejnë atij që mbjell një kokër, nga e cila dalin 7 kallinj, ku secili kalli ka nga 100 kokra. Allahu ja shton shpërblimin edhe më tepër kujt të dëshiroj. Allahu është mirëbërës, i madh dhe i gjithdijshëm. Pyetja është: fëmijë, sa kokra mbijnë nga kokra e parë? Përgjigja është 7 herë 100 e barabartë me 700 kokra.